Mirëmbrëma, jemi përsëri së bashku në minutat e emisionit ton sportiv këtu në Adrianet. Ky botëror ka hyrë tashmë në një fazë tepër interesante, kanë mbaruar ndeshjet e dyta në grupe dhe disa skuadra tashmë pavarësisht nga ndeshjet e treta nuk do të jenë më pjesë e këtij botërori. Janë emrat më dhënë të futbollit botëror si Spanja, Anglia, pa llogaritur pasaj dhe skuadra të tjera si Kameruni, Australia, Hondurasi apo skuadra të tjera si Australia e tjera. Pa humbur kohë, unë ju prezantoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme. Filloj prezantimin duke filluar nga profesor Abdullah Kujosa, është president i shoqatës kulturore sportive Gert Myrer. Mirëmbrëma profesor. Mirëmbrëma. Ju shohim me faneleun e profesuesës gjermane. Si u duket futbolli gjerman, profesor, në këtë eveniment? Jo vetëm në këtë eveniment, por historikisht futbolli gjerman që kur ka pas sukses që në vitin 54 edhe deri tani ka marrë një përparësi të madhe, jo vetëm simpatia, por edhe pikpamja se si ta zhvillojm. Vetë fakti që gjermant me këtë lloj fanele mendoj që është personifikimi i rregullit dhe i disiplinës. Kjo ndryshon nga fanelet e reja tani, nga dikur disa fanele tjera edhe me ngjyra, kurse kjo është fanela originale gjermane, e bardhë me mbathje të zeza. Dhe çuditërisht, po e lidh me momentin e fundit që në ndeshje me Portugalinë, të gjithë shtreset e popullsisë nga niveli arsimor, kulturore, arsimdashës, të gjithë binin vetëm një koment. Është një futboll, është një popull që luan me disiplinë teknike, pa dhënë komente. Unë personalisht ndjek njësinë e shokëve të mi, e popullit tim që e vlerësojnë me të vërtetë të punë. Prandaj është krenari që të kesh të veshur fanelën gjermane. E profesuesit gjermane. Vazhdojmë prezentimin me kolegen time gazetare, Elitiona Doko, aktualisht zëdhënëse e autoritetit Portugal Durrës. Mirëmbrëma, Elitiona. Elitiona në këtë botëror është simpatizante e skuadrës së Brazilit. Si u duket Brazili, Elitiona? Besoj se Brazili ashtu si gjithmonë apo që në momentet që unë kam parë, kur kam qenë fëmijë dhe jam bërë tifoz i tij, është në nivele të larta. Natyrisht për me premisat dhe objektivat që ka si gjithmonë për të qenë fituesi i këtij kampionati të 6 botëror të Brazilit. Duhet shpresuar dhe dashur shumë këtë pjesë. Ti fitues. Vjojmë prezentimin me ish gjyqtarin e FIFA-s, aktualisht është vëzhgus pranë Federatës Shqiptare të Futbollit, avokat Fatmir Tare. Mirëmbrëma, Fatmir. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Fatmir, gjykimet pika më e dobët apo më e fortë e këtij botërori, aktualisht? Këti impenjimi, këti organizimi modern, këti organizimit profesor si nga Venerizatë Brazili dhe ashtu dhe FIFA, që është kompetentit me lartë i këti institucionit, ju përgjigj dhe arbitrazhit të cilën në këtë pjesëmarrje kanë qenë në nivel shumë të lartë. Pavarësisht disa gabime të vogla, themi që arbitrat këtë eveniment e kanë vlerësuar në maksimum, pa për të përgjigjur kërkesave dhe ngarkesave të skuadrave me emra të mëdhej, ju kanë përgjigjur dhe arbitrat me një përgatitje shumë të lartë tekniko-taktike. Faleminderit Fatmir. Elitiona, si po ju duket ky botëror? Për kaq ndeshje sa janë zhvilluar, kanë përfunduar tashmë, siç e thash edhe në hyrjet e emisionit, dy ndeshjet e para, ka surpriza, Spanja, Anglia e shohin veten jashtë këtij botërori më shpejt nga ndoshta ç'ishte menduar. Si ju duket ky botëror? Po manat, siç e theksuat edhe ju në kryet herës, fakti që kemi surpriza në këtë botëror, vjen ish kampioni i botës Spanja, në një nivel që askush nuk e pretendonte, askush nuk e mendonte. Paktën jo nga tifozliku, por nga aspekti, nga çështje teknike, atë që përfaqëson Spanja, që ishte kampion botëror, por jo vetëm futbollistët që kanë përbërjen e saj, lën shumë për dëshiruar. Po mos dalim vetëm ke Spanja. Kemi Anglinë. Anglinë. Një tjetër emër i madh i futbollit botëror. Edhe Anglia lën shumë për të dëshiruar. Është në nivelet që mund ta themi ndoshta më të vështira të sajat nga çështja e përbërjes, ndoshta është edhe formacioni jo i duhur, kombinimi që është bërë në këtë botëror për të përfaqësuar është goxha i dobët dhe lë shumë për të dëshiruar. Kemi surpriza plot, ka pasur dhe skuadra të cilat kanë lulzuar në një farë mënyre në këtë botëror, pra mund ta
Cilën shikoni aktualisht si skuadrën surprizë, paktën për dy ndeshjet e para? Po kemi Meksika ka pasur një performancë, mund të themi, të bukur. Costa Rica ka mundur dy emra të mëdhenj. Italinë dhe Uruguayn. Uruguayn po ashtu dyherë kampion bote Uruguay. Ka që do thot Costa Rica ka premisat për të vazhduar më tej. Jo deri në finale, kjo është çështje preference. Pa diskutim që do jetë Brazili për ju. Do jetë Brazili. Por mund ta themi që është skuadër surprizë që befason. Nuk mund të gjykojmë, domethënë në rast se më herët kishim ide se kush që në fillimet e saj se kush do të kualifikohet dhe kush jo. Aktualisht vazhdojnë surprizat, vazhdojnë të kemi prurje të reja, por njëkohësisht edhe humbje emrash të mëdhenj të futbollit botror. Ndërsa unë do të shtoja në lidhje me këtë pyetje që e drejtuat gazetarët për cilën ju si drejtues i këtij emisioni e harruat pa e prezentuar si gazetar dhe si zëdhënës e shtypit pranë të Portugal, unë të thoja sepse Costa Rica. Fatmir, Uruguay, prezentimi e shtu ishte. Me gjithë, debati është debat. Do thoja që Costa Rica, Uruguay dhe Ghana, Nigeria, nuk mund t'i quajmë surprizë sepse vetë pjesëmarrja këtyre në këtë eliminim, në këtë kampionat botëror, ardhe të tyre në këtë kënd, tregon se këto kam pasur cilësi dhe rezultate shumë të larta në për grupet të cilën ato kualifikuan. Ashtu si kur se tha dhe Zofi, nuk mund të quajmë surpriz Costa Rican, sepse pjesëmarrja saj në këtë kampionat botëror tregon për një vlerësim, për një respekt futbollit kostarikian, të cilën ato i kanë dhënë vlerësimin më maksimum në këtij evenimenti. Prandaj do thoj që në këto ndeshje, pavarësisht të shuarjes disa ekipeve dhe skuadrave të mëdha si Spanja dhe Anglia, do thoja lulëzuan edhe këto ekipet Amerikolatine të cilët kanë disa parime kryesore në këto kampionate. Paktën kanë shpecin, luftën për topën e parë, goditin dhe në ajër, kjo e tregoi më së miri tek ndeshja Ghana Gjermani, ku lojtari më i shkurt, është as shkurtë 1.76 cm, çohet mbi mbrojtësin Shkodrani, që ishte 1.84. Pra, janë disa elementë cilën i kanë bërë ato për person në këta eveniment dhe që duket si kur këto janë skuadra surprizës. Gjithsesi, dështimi i Spanjës, ka shpejt, të thoja, besoj se ishte disi i papritur. Iku koha kur në për këto kampionate botërore luhet me emër. Sot luhet me grupe. Loja kolektive. Që do të thot lufta për topën e parë. Duke qëndruar ke loja kolektive, në qovë se ka pasur një ekip të pak të nga këndë vështrimi im, jo vetëm si tifozë, për një kohësisht dhe duke e dashur në informë futbolin, Spanja ka pasur një kolektivitet që ka qenë për të admiruar. Por që të rgujtë kundër. Që nuk eksiston më. Po që të rgujtë kundër në të kampionat. Kjo është surpriz. Surpriz, pra do të themi që objektivat e Francës, të Spanjës dhe të Anglisë ishin shumë të mëdha në këtë vend. Pra nuk vihet nëpër kampionate botërore, nëpër këto evente vetëm me emër. Do të jetë dëshira, pasioni, lufta for sportive, do të jenë tiparet e një skuadre për të arritur objektivin. Cilësi të cilat ju mendoni se Anglia dhe Spanja nuk i kishte në këtë botërore? Po të shikojë nëshën Itali, Costa Rica, shikoj formacionin kostarikian, luftën e fort që bënë për topën e parë, pra kjo nuk është fushë ime, por duke qenë afër trenjerëve dhe fushave sportive, na ka dhënë mundësinë që ne të mësojmë disa gjëra të rëndësishme në drejtim të organizimit të lojës. Shikoj futbollistët se si vraponin, të shpejt, të fuqishëm, të palodhur, kërcimtar, pasonin, pra ishte një lojë kolektive, ndërsa italiani u duk kishte të lodhur, disa repartje nuk bashkëpunojnë me një tjetrin. Kështu që kjo e dha fitoren Costa Ricës dhe cilët ja besoi deri në minutën 90. Profesor, largimi i dy emrat të mëdhenjve si Spanja dhe Anglia ja bën rrugën më të lehtë Gjermanisë. Është një lajm i mirë për ju, profesor? Dhe jo, me qenë se jemi në diskutim, unë do të thoja këtë. Dy rivale më pak. Gjermania, e thash dhe njëherë, duke ndjekur me vëmendje, ka vetëm një objektiv. Nuk pyet se kush është Anglia, është Brazili, është Argentina. Domethënë që përgatitjen psikologjike, teknike, taktike, ajo e bën të dalë
nuk thotë jo bëj kthesa. Fjala vjen edhe kur humbet, nuk thotë ka fajin ky. E shikon vetë aty. Po unë do thoja për vete për ta bërë ndoshta interesante, më qenë se jam hera paqë dar, unë vetë këtë aktivitet pa shoh me intensi të jashtëzakonshme. Për çfarë arsye? Për faktin e organizimit të shkëlqyer. Unë kam që nga viti 74 dhe dherë dhe një, kur shof futbol, nuk e shof me aty të tifozëris, u bëbo, por si mund të përfitojmë nga kjo eksperiencë, jo vetëm futbolistike, por organizimi tifozëris, të shikosh shkallët e stadionëve braziliane, të kthyer në fest, një ambient të gjelbër, të bukur, një kulturë e jashtëzakonshme, që të hapin më shkrit. Nëse këto, profesor, janë, më falë, zënjës, këto janë regula të domosdoshme të përsaktuar në regulon e në stopin, por vetë ato është përgjes për zhvidin në aktivitetin. Ne themi ta bëjë këti shërbej publikut. Nuk është shmangin emocionet profesor Dullës, si të fosirman. Jo, jo, në gjohë, unë mendoj që nuk e kam fjallën vetëm për këtu. Unë kam fjallën që, përshemë, nuk jam specialist që të themë nëse qështu unë, për nuk rimet e shpesë të masi këtë fituverë, jo. Por, përshemë, më pëlqenë Gjermani që një objektiv, ja. Dalim të dalim, duhet të dalim kampion, pikë. Zhgënyët të shtunën me ganën, ishit pranë humbjes. Pranë humbjes, të them të drejtën. Si ka mundësi, profesor, qarë patë në në të skuadrë? Në ndryshim nga ndeshja e parë me Portugalin, që u pa një Gjermani super, dhe thojë, për balë ganës, unë e ndjek regullisht shtypin për të parë, për të kontroluar edhe vetë, edhe me mësurë. Jo, në gjykimin tuaj, qëfar nuk shkojnë atë skuadrë? Unë e pash pak me tifozëri, me ndoja që dhe da kishat letë, po ashtu si kunë u shpre dhe presidenti federatës një e basë sot, që tha, jem befasu, thë, si ka rafë Gjermania, ajo, Amerika, dhe me thanë, vjërtytët afrikane, te për të fukishëm, edhe inkurajimi se si që lezun gazetë presidenti i vendit, i kishe thonë, o, të mund në Gjermani, në skadërmën, në momenti që ishë në dhomët e gjveshës, dhe me thanë, njeri ju, kur mobilizo totalisht, sa do këtë jeshe mire, nga dhe jam poshë. Për do të regunë, më bramë, Gjermantë si herë tjera, nuk e lishu në dorën, sëlmuën, mund të hashin 4, mund të bëshin dhe 6, ose në të kunër të tënë. Aja që një, unë kam shpresë që, ashtu si kunë në thoshin dhe sot, për bisedoshin dhe me zotë dhe fatë mirë, ata e vidjentoshin ku qenë gabimet. A ishë kodrani, tha që unë nuk e pash topin, lami, tha, gabimi im tjetëri, për kur e vidjenton gabimet, që të regonë, edhe e përgjithme ishe që ne nuk zbatum regullat e lojës trajnerit. Ne nuk një gjumë trajnerit. Kjo tjep shpesë. Mendoni se një dhe shkagjet kryesore të ati rezultati, dhe thoja, ishte dalje nga detyrat. Dalje nga detyrat. Dalje nga detyrat. Përveç e saj që thanë, dhe përse që, do thanë, sekundare, që edhe ambienti i fushës nuk ishte për ato. Por, evidentimi këtë në vlerë, ata bërshë një autokritik. Ne nuk një lezuam, nuk shikuam, nuk zbatuam, qëfar tha teknikisht ati. Që u pa e kundët, me Portugalin, pa edhe i që smerti vesh, pa i shikon që të topit dhe të shkuje ty ku është të dhëmë përësia. Që që unë kam shumë shpesh që të shkuje, do të këtë kolegjime të njëra edhe me efikasitet. Për Gjermania se e nuk shkanë të humasi këtë humasi. Nuk thotë kurë. Eritjona, shikoni Gjermanin si një skuadrë që do tjetë bashkëlltare e Brazilit deri në fundë? Në fakt, më natë doja të shtoja diçka në lidhjet përsej përket këti botrori. Ka një risi shumë të madhe përsej përket zhvillimi teknologjik ka bërt vetën. Që do të thot, qoftë edhe evidentimi i gabimeve të trajnerve, etjerë, etjerë, janë gjërat cilat evidentohen dhe dalin pa. Me gjitha të një risi dhe një gjë e cila bëhet, në qoftë se bëhet lojnë luft në fush, një luft aqme e madhe bëhet në rjetet sociale sot. Flasim për një botror që është në epiqendër të gjitha rrjeteve sociale që janë aq shumë përdorura sot nga të gjitha moshat, nga të gjitha shtresat e popullsisë, shef një tifozëri edhe njerëz të cilët nuk janë të përfshirë, e shohin dhe përfshihen nga kjo pjesë. Megjithatë, për sa i përket Gjermanisë, ta pranojmë që është në nivele të mira, jo fort kënaqshme, sepse ka pasur paktën duke patur parasysh rezultatet e deri tanishme, ka pasur mangësitë e veta,
Megjithatë, e shoh si një bashkulltar i Brazilit dhe shpresoj që të jetë ashtu si në 2002-shin, që të jetë po përballë Brazilit dhe po Brazilit dalë fituese, ashtu siç ndodhi në 2002-shin. Po, profesor. Unë dal, mendoj që mund të bëhet më interesant kjo. Ju keni shumë experience. Në qovë se më thatë që ka regullë do t'jetë që tifozeria. Unë të thashë, unë kërë shofë nesja, unë nuk e shikoj me tifozerin e të vërnën të basit. Unë për vete shikoj si si mund të kontriboj, ashtu si që kënë ndimuar ti, ke fotografie do t'i shofë, zote më nakë. Fjalla vjen, e pe që bënë më një reali bajene, me të lujtë me një spektakli. Paja ti impona kulturë, kultura tifozeris e imponon aty kë. Mobilizohet, ne kemi një ras për vitri, ose janë bjerë, në regullon shpinë, jo për ka thoni, që edhe tjetër kërkesa Gjermane, tjetër kërkesa, për shumë Spanjolë atje, nuk ishe, në shumë, që e kështë bëja? Aty hëtoshe vetëm nga to, në mëni, 4 hangë, por ishe me kënejësin për të kreju ambjendin, kjo se do fillim kështu, po së nga imit e opinionin ne, që në Shqipëri, jotë me ne dali goja, aso, ne do të imponojmë këte, pasajte. Kjo, ne do të përfitojmë nga kjo, përse, për fajtin se, unë sa do që të flasë tjapte me ne, për shumë, për zhvillimin e futbolit, ta përgjese për ne, si jam gjenje, pa ama, qëfar kontributi mund tjapë për të eliminuar debatin negativ, a ja, na duhet ne. Ka sa dush regu. Në këtë eveniment, përveç atyre protestave të filimit të këti eveniment, kësa një gjarët madhe të futbolit botëror, ishin protestat e punojnësve të metrove apo disa sindikatave tjera. Besoj se në tribuna kemi parë vërtet kulturë. Ja, ja zakon që mund të ndodhë të ndryshe. Apo është një pjesë e realitetit të Brazilit, shtetë brazilian, ku kras probleme ekonomike, financiare të cilët Brazili përballet me këto si çdo vend tjetër të botës, nuk është mangë dhe organizimi bukur i këti kampionati. Pra, futboli është një fush, është një vënd ku argëtohesh, ku ti heqë gjithë streset. Pra, në në thë mundu që kjo organizim i këti evenimenti që u bënë Brazil, si nga venurizator Brazil, ashtu dhe FIFA, vlenë për të përmëndur, pra të koreksi të vazhdushme në këtë zhvidim e kreativitetit. Nëse një ditë tjetër që unë do të shtoja në këtë kampionat në qofë se e kemi vënë këto ditë e fundit, si në mos në rastin e ndeshës Itali, Kostari, ishte dhe risia e përsaktimit të golit, pra e themine, teknologjia e fundit, një teknologi bashkore, e cilët i vjen në ndihmë dhe gjyqtarve. Vlen të përmendur, pra krahas ngritjes profesionalit të arbitrave, gjithmonë FIFA, nëpërmjet rregullave të saj, nëpërmjet profesorëve të saj të Komisionit Teknik Arbitral, kanë menduar që ti përgjigjen edhe këtij niveli të arbitrave nëpërmjet një teknologjie moderne që ndihmon në çaste më vendimtare, si është rasti për shembull kur ne kemi kur topi kalon mbi fatale atë nëse është gol apo jo. Pra shmang polemika. Shmang polemika. Kjo është një risi e bukur. Sikur se ajo shënimi për shumë përcaktimi distancës që i themin e nane 15 metra në goditit e lira standarde të cilët janë decisive për skuadrët cilën e merë në favor të goditit. Me gjitha të, unë do të thoja këshu, shumë arbitra në këtë klasin për të dy, në këtë grupët e para, kanë dhanë maksimumin, ju kanë përgjigjur nivellit skuadrave, nivellit skuadrave me emra, skuadrave me zënë futbolit, pra në historinë futbolit të këtyre. Edhe ka pasur dhe gabime të cilët kanë qenë më shumë emocionale. Sepse të gjykosh një neshe Itali-Kosta Rikë, ose Uruguay-Anglije, edhe arbitri që veproni vetëm për 9 minuta ndjet i nga kua nga anën psikologike. Me gjithë të zgjidhja atyre ka qenë mos e drejtë në shumicën e rasteve. Gjykimet, Fatmir, në këtë botëror, pavarësisht se duhem vlerësuar për ato që thatë ju, pasi ka pasur ndeshje të tilla, ku edhe ndërkesa psikologjike është e tillë. Megjithëse, rasti i dieshëm, që ndikon dhe tek Nigeri-Bosnjë, po? Për shembull, kur në minutën 20, ansori i kësaj ndeshje anullon një gol mos e drejtë të Gjekos, në minutën 20, kur rezultati ishte 0-0. Pra, ishte një gabim që nuk i fale i ansorit të kësa ndeshje. Me gjitha të, Bosnia u eliminua.
Eritiona, nëse do të rikthehemi te grupi A, shikojmë një super ndeshje, do të thojë, në ndeshjen e tretë, siç është Kroaci-Meksik. Kjo është një ndeshje vërtet, është ndeshja më e fortë e përballes këtij grupi. Përballes pasi diçka është e thjeshtë çështja e Brazilit. Brazili tashmë është i kualifikuar. Ç'më ndoni për këtë sfidë? Për sa i përket kësaj sfide, do jetë një sfidë që normalisht do ketë emocionet e veta, do ketë një përballje për ekzistencë, mund të themi, sepse njëri prej tyre do eliminohet dhe tjetri do kualifikohet. Megjithatë, shoh më favorite Meksikën. Sepse jo vetëm sepse është përballur me Brazilin, me një skuadër të madhe të Brazilit, por po tregon që ka një futboll, ka lojtarë të cilët po aktualisht po i ka vënë në një pozicion të cilët kanë marrë fuqi, nuk e di, ka diçka që ka një rikuperim shumë të madhë, në qëmë se deri dje nuk ishim dëgjuar për Meksikën, aktualisht, përveç se kemi dëgjuar, po lakohet shpesh, po shifet si diçka që vazhdon të luftoj, përveç se u fut në grupe, që do të thotë që kjo skuadrë ka disi, me që da të mësë anashkalojmë edhe Kroacin, për performancën që ka pasur pak të ndëri në ndeshjet e deri tanishme. Profesor, skuadra juaj, Gjermania ka bërë disa ndryshime, nëse të shikojmë dy ndeshjet e para, krasuar njëra nga tjetra, trajneri Lëv ka bërë disa ndryshime të tilla, të cilat duhet të thënë se nuk kanë pritur mirë edhe nga shtypi vendas, pra nga shtypi Gjerman. Mendoni se i ka bërë në funksion të kundështarit që ka përball, apo në funksion të ndryshimit taktik të lojës? Unë u hiqem nga parimi që ai që drejton, ai që është specialist, po? E din vetë se ku i pikon, ku bëhet. Për shembull, në qoftë se ka reagime nga ta që marim vesh, po ta marim vesh. Pa tjetër, në nuk e vëmë dyshim. Nga Gunter Nedzer, nga Effenbergu, nga Brajtëri, kur japin e dozë, nuk diskuton ma njëri, për ne nuk të mbetët gjë. Po t'i veshre, edhe kur ka kritika nda ekipit Gjerman... Të drejt për të komentuar besoj se kemi. Po, unë vetë nuk e edukoj vetë vetët në shumë, që të... Për shumë, unë vërre e këte gjë. Kur ata bëjnë nga bimë, ata edhe vetë në i ka bimë shumë, ata ullin kokën përmisojnë në pikë. Ne nga në këtë përfitëm. Në këtë dina, përshemë gjatë të këtë ditve që ishin të mbledhur, nuk e maj menë se në cilin hotel ishin, ekipi i Gjerman, njëri futbolist takoj një vajzë, takoj në holë. A i takë, largohi, tha Levi. E takoj, ke holi. Jo, mena, dhe. A, për këte, pëse mos me pasë respekt. Fajri tjona? Me gjitha të mund, përveç se kemi të drejtën të komentojmë si futbol dashës, si për skuadrat tonat preferuar e tjerë e tjerë, kemi të drejtën që ta shprehim mendimin tonë, fakti që shumë trajnerë po bëjnë gabime. Jo vetëm ai Gjerman, edhe ai Brazilian, ka bërë një gabim që nga këndvështrimi im është... Cili është gabimi? Mos aktivizimi i Kakas, aktualisht Neymar është i vetëm. Kakaja nuk është grumbulluar fare? Që do të thotë që gabimi ka nisur që herët. Që herët. Që do të thotë... Ka pasur vërtet polemika për thirrjen e Kakas, Robinhos... Jo vetëm për Kakan. Ka një sër futbolistësh që do jepnin më shumë energji, do kishin Brazilin e frikshëm që zbriste në fushë dhe drithëronte që nga minuta e parë deri në 18, që jepte emocion në herë pasere. Që do të thotë aktualisht, Brazili ka mangësit e veta që vinë që në herët nga trajnerit. Pra që në fazën e grumullimit të futbolistëve. Po, janë bërë njësër... Me gjithatë, trajneri Gjerman dje, nëzori asin nën mangëdje, ishte një ndrim taktik i ti, ishtë studuar mirë, duke parë që skuadra Gjerman nuk pejkve më, atere a i futu dy futbolistë të vjetër dhe cilësorë. Ku Klose e shpërbleu. E shpërbleu. Pra, ndrimet janë të studuar dhe nga ama e të njerë. Nuk janë ndrime vend për mënë të cilët, si në rezultatë, hoqi lojtarën dhe talentin në Gjerman. Ndrimet erdhen si rezultat i gabimeve, sepse Gjermania
u gjendë në dizavantaj. Pa, pa, zgjidhi problemin. E bora vanë rezultat. Sigurisht, sigurisht. Zgjidhi problemin, ndrimet e bora. Kështu atë problemin. Zgjidhi problemin. Tu është ka, është e gjithë. Një ditë manëroj. Ju kërkoj falë, ju jeni tri. Me gjithë duke parë dhe këto rezultatet e nesë të luetur dhere të arni, thëm ka mendimin tim personal që shumë shpejt do kristalizohen disa ekipe me zë në futbolin botëror. Den, do kënë vazhdimësi dhe në finale. Dhe thëmë që finale dhe jetë midis dy skuadrave më me zë në botë. Që kanë dhenë... Pam dhe një Argentin të qalë, ku me shumë vështërsi arritit fitoj, fatë mirë. Argentina mbetet Argentinë. Çfarë pjesëmarrja në lojë e yjeve, sepse e ka yje dhe superyje. Do të përmend me superyjen mesin, i cilin i dha dhe kualifikimin Argentinës. Megjithatë, Argentina është një skuadër kompakte, skuadër frikshme, e frikshme, dhe shumë frikshme, e zhurmshme. Dhe unë para se të vijë këtu studio, në emision dëgjova edhe objektivat që kishin, për shumë edhe objektivat që kishin caktuar Federata e Argentinës, edhe shumë atë marra mëndësit që do të merëshin çdo lojtar në rast të fitore. Duke parë për shumë shpërblimin, ja, duke parë shpërblimin të Argentinë të ishte 550.000 euro, edhe skuadrë e Nigeris me 10.000 euro në rast të fitore, po? Të rëgonë dhe i themi luksin në cilë lunë të skuadrë. Motivim. Duke parë dhe Marokun, që për para se të niste për këtë kampionat botëror, kishë kërkuar 180.000 euro. Dhe në rast fitore, do shpërbleshin me 20.000 euro. Kur skuadrë Spanjës, në rast e fitonte, pra këtu janë dhënët e nxjerrur nga shtypi, do të merrte çdo lojtar nga 750.000 euro. Shumë amarrëmëndëse, cilë u vënë futbollistët. Dhe ky është një nga motivet, thëmun, një nga motivet. Motivet që nuk kanë munguar tek Spanja dhe Anglia. Pikërisht, pra, pikërisht, pra. Jo, një nga motivet që skuadrat e vogla, si Nigeria, si Ghana, Costa Rica, i mungon kjo lloj shpërblimi moral, i themi ne, për të luajtur, sepse shumë futbollistë si spanjoll, si gjerman, si anglez, si italian, janë të joshur me këtë shumë amarrëmëndëse. Ndoshta aktualisht skuadrat e mëdha u lodhën nga gjithaj luks, nga gjithaj komoditet. Edhe po lulzojnë këto që duan të rimkojnë. Me gjithë kjo tregon që futbolli në botë është i zhvilluar shumë. Është shumë prioritet ngritja e infrastrukturës. Në shumë vende të këtë aspekt po të shohësh edhe në federatën tonë të futbollit, pra edhe në Shqipëri, krijimi infrastrukturë i fushave, riorganizimi, rindërtimi fushave, pra një vrimtari ose një luks që Federata Shqiptare e Futbollit ja ka vënë ngarkim shumë qytetëve, ngritë shumë stadiume, shpjegohet edhe për kërkesat që ka Federata Shqiptare e Futbollit dhe Shqipëria për një masivizim, për një ngritje cilësore të futbollit në vendin tonë. Edhe pjesëmarrja e Shqipërisë, pra ne kemi shumë futbollistë të cilë luajnë në shtetë, është një eksperiencë e vyrë për të vënë dispozicion kombëtarës tonë. Megjithatë, pa infrastrukturë asnjë futboll nuk mund të ecë përpara. Edhe kjo është angazhimi total i Federatës Shqiptare të Futbollit, i presidentit tonë, të cilën me punë të palollur kanë mundur të realizojnë shumë fusha me cilësi sportive për të ngritur edhe futbollin tonë aty ku ne e dëshirojmë. Pse jo? Edhe ne kemi pjesëmarrje në Shqipëri eveniment të rëndësishëm. Po dëshira jonë është. Jemi shumë larg familje. Pavarësisht. Atë un them që kësa radhe dhe në bazë të marrëveshjes që është bërë midis trajnerit të kombëtarës. E keni fjalën për kampionatin evropian France 2016. Pra, është vënë një objektiv pa në mi drejtuesve të Federatës Shqiptare dhe trajnerit të kombëtarës është vënë një angazhim që Shqipëria të jetë pjesëmarrëse. Un them që dita do jetë shumë e afërt. Kur edhe ne të jemi pjesëmarrës në eventë të tillë, për cilën ne mund të flasim jo me minuta, po me orë dhe me ditë tëra. Ne me zi presim që edhe Shqipëria të jetë pjesëmarrëse në një kampionat të tillë. Patjetër. Elitiona përballë Brazilit shikoni më tepër të favorizuar një skuadër europiane apo një skuadër Amerika Jugore? Po, duke patur parasysh performancën e deretanishme të skuadrës, sigurisht deretani kanë përfunduar dy ndeshjet e para, ai sa kemi parë, kemi drejt gjykojmë. Se çdo ndodhi më pas. Deretanishme më duket se më favorite janë ato amerikano-jugore. Amerikano-jugore më favorite, ndoshta. Përveç Gjermanisë. Profesori, doja ta prekja profesorin nuk besoj se
Ju mbështetu apo jo? Ja. Absolutisht. Shë Gjermaninë e ti, po se morëm vesh se për ballë kujt është Gjermania juaj. Shiko, Gjermania. Se që dojnë finale për ju nuk ka dyshim. Gjermania, jenë, unë vetë, edhe to, objektive, dhe në kaqë që jenë. Kaqë që fillon. Thatë pak më parë që objektive vetëm është... Fitarja. Fitarja, pa e bëjë kështë si shqiptarë. Tani, e unët objektive, jo, më falim, në kaqë. Jo, jo, më falim, profesor, atë e shqipa them... Jo, profesor, duaj një kalan nga vashë nga vashë. Jo, më falim. Do në kaqë, pasaj finale. Më the, jo, shiko, më the, me qëfarë dhe bje. Tani interesant për e qitët që neshja Kili Brazil nuk do t'i da e letë. Se përplasët Kili me Brazilin, tani. Akoma nuk e tim, jo, është një ndeshe... Po jo, ka vjen e parë. Tani Gjermania. Gjermania, me të futë në kaqe, ka detyrën vetë e si para. Të thashtë që, ali nuk lëgrit. Brazilin, jo se i mund, po ka objektivin që unë do të luftoj, do të bëjmë. Ashtu si që ndeshja pa parashikuar me Portugalin. Nuk di, edhe vetë gjithë më zvritët njëri, po me ato nuk ka lëshime, po profesor, Dullëm, skuadra gjermane nuk një humje. Si? Nuk një humje për profesor Dullëm. Një shkarje të letë e bëri me ganën, ditë në shtunë. Ja, në bizetat që pata para se vinë në studio, a ishte taktik, tha profesor Dullëm. Pra, ka ndesh të ruen energjit për neshet e fuqishme që një më pasë. Ja, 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 ma të shumë se këtim që ka, unë nuk e thashe dhe fare. Ta kesh mësi i sigurit. Te fjallë nuk e thashe, se jam munduar, këtë jem gjithmonë korrekt. Nuk e thashe dhe. Unë përmena dhe, prezidenti Federatës Gjermane, u befasua, si ka mundësi... U befasua nga rezultati? U befasua si ka fitua Amerika ndaj këtyre, sa të ishen tja zakonshëm nga nesët, në pregatiri fizike e gjithë. Me gjate, lëve e thonde, prapë kemi knake dhe se ju kundërvum edhe marim një pikë. Kështu që, nërshë ato ishin, ishë të rrshë edhe pak qëtësi, po, me gjate e përbalun, e nëzorën. Me gjitha të mënad, nuk për të jam pa përmendur edhe Hollandën në këto botrash. Hollanda... Sila ka pasën performansë të knaqshme, duhet të theme. Në ndeshjet e luajtura qoftë me Spanjën. Pa tjetër. Holanda kryeson grupin... Përveç kësaj, shofim një Hollandë që është gëgja energjike, është me prezencë në fush, që objektivat e saj... Janë madhore, gjithmonë. Deri tani i ka realizuar, por që duke patur parasysh eksperiencët e mbarshme, Holanda shkon ma dje edhe deri në gjysmë finale. Më finale dhe nuk arrin të triumfojnë. Ka një ndeshje... Në qofë se marim logaritje, kur i bëjnë logaritje, pëse si kanë mërë specialistët gjermane? Pa tjetër. Ata për begatinë dhe njënë me Brazilin. Në kaqe, parashikohet Brazil-Gjermani. Ose Holland-Argentinë. Ose zgjidhure, jo. Ata vetën të kenë gjokësin parë dhe o burë. Profesori me nëmë për një parashikon një përplasjet parakoshme, Brazil-Gjermania. Po, jo, pa, dhe më nëmë, ne po majë parashikirët. Në këtë pik jemi dakord. Po, jo, pa, këshu parashikove, dhe më nëmë, po të manim do, e pare me dytë, me dhe, jo se themu nga kjo pik pare, po të gjithë. Janë regullet përsektuara. Janë regullet përsektuara, pra. Janë regullet përsektuara. Dhe më thëmë, del që Brazil-Gjermania, Holland, Argentinë të marë. A ty pa se kush mund? Me gjithë e ne do të presim se ka akoma ndeshje për të luajtur. Ka akoma dhe çdo skuadër ka sekretet e saj të cilët nuk i ka vënë të gjitha në pjesë të lojës. Sepse edhe çdo skuadër ka taktikën e vetë. Pa tjetër. Si mas kundështarit, e i përgjit me i taktikë të organizuar. Gjithësi, dy ndeshje të zhilluara janë një panoram... Tregus, po. Tregus i madhë për performansën që... Faktikisht, vazhdueshmëria e Gjermanisë, Hollandës, dhe Italia, që së shpeti thëmë që ka një ndeshje për të vlerësuar, të regonë që skuadra e madhe mbetet një skuadra e madhe. Eksperienca do të shumë eksperienca. Nëse themi që çdo skuadër ka taktikën e vetë, që kjo është plotësisht e pranueshme, Italia është mundur në ndeshjen e dytë nga Costa Rica, dhe ka 3 pikë në grupin D, dhe ka një përballje, zjarri me Uruguay. Unë thash nuk flasë... Nuk e di për qëfar taktike mund të flasin tu, së Italia, sa rezikon Italia, në që se folën për taktikë? Uruguay, pra, në ndeshje me Italinë, është një skuadrë me mëzën në Amerikë. Është një skuadrë me mëzën, tre kampionë bëta. Ka një eksperiencë të vyrë. Një sulm të frikshëm, Suarez, Cavani, sot për sot sulm një fort të botë. E njofin shumë mirë edhe futbolin italian. Me gjithë, thëmë që Italia në këtë ndeshje do t'japë një rezultat pozitiv.
Absolutisht kjo. Pa, keni besimin se Italia do ta kaloj grupin. Patjetër do ta kaloj. Paktën në përballjen me Uruguayn, Italia nuk ka për të triumfuar sepse çka pasur për të treguar i ka treguar deri tani dhe ka treguar që niveli i saj është shumë i dobët. Sepse duke parë këtë kandidat, duhet përveç kësaj sepse kemi futbollistë të cilët kanë një moshë relativisht konsumuar, nuk kanë më energjinë e dikurshme, okay, ato kanë emrin, por nuk kanë më forcën, nuk kanë më fizikun për ta përballur. Sepse duke parë golin si mund të triumfojë kjo skuadër ndaj Uruguayt? Absolutisht, nuk un personalisht nuk e shoh. Duke parë dhe golevarazhin e Italisë dhe golevarazhin e Uruguayt, e cilë ka pësuar 4 dhe ka shënuar 3 dhe Italia ka 2-2, një mjafton një barazim 0-0, ose s'fa do dhe barazime dhe Italia kualifikohet. Pra, jo vetë fitore, po dhe barazime e kualifikohet në Italien. Kryë që duke ditur eksperiencen, duke ditur lojtarët përgatitjen e tyre, them që Italia në këtë përballje do ta kalojë me sukses. Nëse do t'i marrim lojtarët e të dyja skuadrave, Uruguay dhe Italinë, Uruguay ka element të frikshëm. Ka një dyshë sulmues. Një për një më të mirë se profesionistët italianë, duke filluar që nga porta, pavarësisht se është i madh i Buffon. Pra, vetë takim më interesant i këtij nga ndeshjet e treta këtij edicioni. Profesore, shikoni Italinë si në pak zhgënjimi do të thoja, pasi vërtet ka përball një Uruguay të frikshëm. Unë me thënë drejtë e shof më me superlative Uruguayt, sepse po të hysh për barazim, ashtu si shtyt Italia, barazim, po u futë për barazim e ke afër humbjen. Si që ndodhi? Pa tjetër, e ke shumë afër. E para, e dyta, si që kuptoj, që Italia e esër me atë teknikën e vetë, lojnë e parë e bërë të shkëllqyër me Anglin, me taktikën, kurse për dalë, jo thjesht, Brazilië për shumë, Gjermania, jenë ekipën, në objektiv dhe ecim pa dun, pa tjetër të fitojnë, pa tjetër të fitojnë. Kjo i bën pasaj në rrështë. Edhe Italisë nuk i mungon dëshira për tjetër për para. Ja, po nuk e kanë të, nuk e kanë të motivit. Është superfuqi e futbolit europian dhe ati botëror. Nuk pa, nuk pa kanë të motivit, ti pa i shikon dhe që da. Nuk e kanë atë e forës, ku zojtë të kanë, ka ekip shumë tri Gjermania, se për dalin për vlasme, ka ekip shumë tri. Është hera parë histori që Gjerman dalin me deklarat, asë i herë s'kan dalin, që ne do të fitojmë. Asë i herë Gjerman s'kan thonë do të fitojmë. Vetëm, kurse ta shi thot, do të fitojmë se s'bën, e kanë thënë vjalë direkt. Ato janë pjesë të motivimit të skuadrës për të dhënë shumë energji apo jo, për të. Falim not, sepse... të lutem dëgjoj këtu se po të them fatmi mund ta dini. Historikisht gjermanët asnjëherë s'kan thonë që ne do të fitojmë. Po jo ju jeni re, ju jeni re te fanin. Do të motivojnë në një farë mënyrë skuadrën e tyre. Po jo, më sa të shikoj. Ato, shikoj. Profesor, pse nuk e merrni kështu, profesor, që është çështje për të motivuar skuadrën? Pra një element më shumë. Po patjetër. Pa tjetër. Ju e përjashtuat opcionin e Elitit. Jo, falem minut. Motivimi është shumë i drejtë aty. Pse? E pesë tha Fatmiri. Po. Kush futi dy lojtare? Klosën dhe atë, bon, ju kërkoj falë, ju jeni tri, sa e mamen. Kur lunë të Nedzëri, Begenbauer, Müller, Breiter, shtë 1-0 të ishe loja, 1-0, dhe minute fundit. U këthën të rezultati? Në humje, thoshe e fiton Gjermania, e fiton dhe se dhe në fund, kishën shpirtë, te i skajshëm. Ta një këto kërkojnë me te ekipë, se pa kanë shumë, pa kanë shumë taktike loje, dhe kanë objetivin, po ju sjarëj. Gjermania si vjetë feston 60 vjetorin e kupës parën 54. E ka 20 vjetë, 18 vjetë që nuk po e merë ma. Që që ato të një nga vëndë e tyrë vetës, pëse? A e fiton me Brazilën se fiton? Po e kanë më shtetën e vetë, shikojnë që kanë bërë një farë pune, ka shumë lëtarë cilësorë. Po dhe vërtet, a ne kena pa gjigantët në e aty dhe nuk më hynë syrë dhe të vegjë të fare. Pra, unë do të shodhe një vjetjetë se krasë këtyre takimeve të mlaj, si që pritën të luon të shi më basë këtyre dy turneve, thëmë që edhe përgjësia e arbitrave dojtë jetë shumë e madhe. Sepse në një ndeshje të tillë Uruguay-Itali, kur mund të eliminohet një nga skuadrat më me zënë në këto kompeticione, do të thotë shumë. Kështu që përgjësia e arbitrave edhe e Komisionit Tekniko-Arbitrar të FIFA-s dojtë të tillë që skuadrave ti përshtatë dhe gjyqtar më potent, më cilësor në këtë drejtim. Thëmë që nesha Uruguay-Itali, ose Itali-Uruguay si mund tjetë, thëmë që dhe jetë një trishe arbitrësh shumë të përkryer në këtë drejtim.
edhe nga pikpamja sepse edhe nga pikpamja organizimit. Po di veshre gjerman që në fillim kërkuan. Na jemi një ishull. Do ngrem një fshat atje fantastik. E bëjmë vetë, e do e lem juve. Kan shku, kan punu me tre turnim si në kod ton, e bon fshatin fantastik. Kërkojnë tifozë e shkojnë, po tash i ka dalë përmeri që kanë gjapri. Kanë shku ushtrije me mjetët të sofistikuar. Çdo të themi këte, që të më dhënë, ka bëjë vlerësim të skajshëm. Nërsa Italia të ashi, si u thamë Kosta Rikën. Përsa du është lindu dhe rritur me regullat gjermane. A, njef shumë mirë, pa, tjena, dhe që fatisisht, që ndonë këtu. Sepse mund themi ndryshe, për të edhe një batut, është një Gjerman që ndodhë në Shqipërinë në Durrës. Jo, shiko, më falim i nëtë. Ate e në qovë se dhe është për batut, se ne jemi studio dhe në ndigjojnë, unë po të them këte që edhe kam thanë, për tifozeri, për Gjermani, ka qenë i ndjeri në Zmi Magjuni, tifoz i te i skajshëm. Unë nuk jam tifoz, unë jam njësë për dashës, që jam i dhanë shumë bas Gjermanis dhe imitoj e to në regu në punë në gjithka dhe kërkuj që të mbjedhë kulturën e tyre që me punën tuaj pasionante ke arritu të ndërtosh një shoqat duke vënë emrin e një ndër legjendave më të madh futbollit gjerman. Po ta bësh pyetjen një herë edhe pse? Individuali po ashtu e profesor. Do ta bëjmë pyetjen profesor pak më vonë. Jo, e kam fjalën që do të thoja që ju si shoqat e tifozërisë gjermane, keni menduar në organizim për këtë botëror? Shiko, ne në fakt kemi disa vite tani që nuk kemi bërë aktivitet. Kemi marrëdhënie shumë të mira me Bayern Munich, me Federatën Gjermane, me Bayern Munich edhe me ambasadën këtu. Kam rrujt pasaktinë e marrëdhënieve, dhe tani po përgatitemi. Jam në gjë, pse shkova atje tek ai lokale? Nuk ishte. Jo, në kuadër të këtij botërori. Botërori, keni menduar në organizim pa e lidhur me shoqatën gjermane. Un kur lunte Bayerni ke kafe Mili, pra ish në përvesh. Pa tjetër, keni bërë një organizim. Kam bërë një organizim. Po, keni kemi pasqyruar, po. Shumë bukur, ade. Tani, kërkoj. Të tilla organizime, edhe un në këtë pikë kisha. Të tilla organizime keni menduar? Tani, pasi keni dhe mundësinë dhe shansin që këtu keni shumë sportdashës gjerman. Ka. Ma dhe është mundë të më i më. A fa gjatë profesor duhet sportdashës në shvitë janë shumë gjatë gjerman. Jo, ja, pyetjen e bëmë shumë të drejtë. Unë nuk jam që se kam mendin aty, por unë i kushtoj rëndësi edhe vendit se ku. Për një prezentim. Pa tjetër. Me prezentu si që merituar. Me prezentu kulturë, se miri ka pa disa herë, tani ne po përgatitim për të hapë një fotografi ekspozitë ta, por kjo do të thonë i shërben kësaj që nuk është thjesht për tifozëri, por do të thonë se ç'mund të bëjmë në këtë pikpamje. Ne jemi u bëm shumë vite që s'kemi bërë tani, pa ma kam rritur të pasur dhe marrëdhënia. Çfarë do të them? Kam rritur pasur me marrëdhënia me ambasadën gjermane. Kam rritë pasë me Bayern Munich, kam rritë pasë me... Shka ju e mundësi bashkëpunimi në tardhme? Pa tje, unë të një e në momenti që të zgjirim, kërkërim ndime. Edhe për të aprofunduar mendimin e profesor Dudës, do të kishtë shumë kënesi kushdo dhe shumë zili, atë pun pasionante, këmgullse, të cilët për shumë vitesh, ka rritu të bëj profesor Dudha, duke ngritu këtë shqyqat, duke vonej me grëpë njërit, të cilën kushdo mund të kishtë zili. Kjo të rëgonë për seriositetin e punës që bënë profesor Dudha, për të mbajtur gjallë këtë legjendë, këtë emër të kësaj skuadrës madhe, në përmjet një punë këmbgurse dhe korrespondencave të ndryshme që ka patur dhe të ketë në vazhdimësi. Pa dërimisht, këto janë në planet afatgjata të profesor Dudhës, cilë edhe me një ndim financiare nga sponsor të ndryshme, ai do t'i ngrej akoma në shkallë më të lartë këto shkëmbime dhe eksperiencë që ka në drejtim të këtij klubi. Duke u kthyer tek zhvillimi i kampionatit botror, unë do të dilja me një pyetje Fatmir. Në rast se konstatohen gabime të gjyqtarëve, këto do të bëhet si veprohet nga organizmat e FIFA-s për ndëshkimin apo për pezullimin e gjyqtarëve. A kanë një rregull në këtë? Po, patjetër, sepse çdo ebin me në gjithë organizim që botë, më bështet në disa lije dhe në regullat të janë përsaktuar në rrëdhëmonë në lojës të futbolit.
Dhe kur konstatojnë që të rregulla pikërisht pa, ekziston një komision tekniko-arbitrar pran këtij, ato kanë përgjes, ish futbollistin shuar, ish arbitrin shuar Bushaka. Ai është përgjes i arbitrit FIFA-s dhe nëpërmjet gabimet të cilën vinë sipas vlerësimit të vëzhgusëve, ato shohin ndeshjen dhe përcaktojnë dhe masën disiplinore që mund të jepen. Megjithatë, thash, këtyre ndeshjeve të mëdha ose atyre që të pasojnë janë përgjigjur dhe gjykime të mira. Ka pasur dhe gjykime, themi, sparodike që nuk kanë zbe bukurinë e këtij aktiviteti. Filles kanë dhënë kontributin e tyre në deri në minutën 90. Rasti mund thoshim minutës 91 gol të shënuar nga Messi, që është shumë bukur, arbitri mund të kishte dhënë një faull. Pra, kanë ditur të lëjnë lojën e fortë, lë lojën korrekte. Pra, çdo gjë është bë në bazë të rregullave të lojës stopit. Ose ndeshja në Zvicër... Francë. Francë. 5-2. E boni golin, Arabil Bili dhe e se qyti. Që mund të bërë ndonë golin 6, ato festun për golin 6. Pikërisht. Dhe do t'jedhë ma dhe që arbitri, që i janë përcaktuar shumë qartë në rullon e lojës stopit, ku detyrat e arbitrit janë të përcaktuar shumë qartë mbi personalitetin dhe të drejtat dhe detyrat që ka i për zhvillimin e një aktiviteti. Dhe kjo i ndihmuar nga dy asistentët e tij, dhe nga gjyqtari katër, të cilët janë përgjegjës kryesor për zhvillimin e këtij aktiviteti. Dhe thëm, deri më sot, arbitrat si Tresha dhe gjyqtari katër janë përgjigjur me seriozitet dhe kanë vlerësuar dhe skuadrat që ato kanë patur mundësi të drejtojnë. Fatmir, përgjithësia pastaj nëse konstatohet që një ndeshje atëre komisioni teknik arbitral ndihet individuale bas, apo jo, atëre në rregullën e arbitrave në rregullën e lojës stopi janë përcaktuar dhe përgjithësia. Përgjithësia mund të jetë individuale, nuk ka përgjithësi kolektive, sepse një për shkak në ndeshjen e djeshme, për shkak Nigeri-Bosnia, ansori i takimit në minutën 20 anullon një gol me padrejt, pra ishte gabim i ansorit. Sepse thuhet cilët janë detyrat e asistentit, thuhet cilët janë detyrat e kryesorit. Pra, asistenci ka të përcaktuar qartë posicionin e rregullën e topit, shkrimin e dërgimit dhe posicionin e shtojë. Po me gjithë të, FIFA për këto ndalon dhe jep masët e dorë, cilën aje nuk i publikon, sepse tashi aktivitet është në... Po duke, sepse në mos aktivizimin e arbitrit të rëgohet që është i penalizuar. Në përfundim të ndeshjeve në grupe, pasi të kënë përfunduar të gjitha ndeshjeve në grupe, pasi dihet që ndeshjet e treta në grupe të luajnë në të njëjtën orë. Pra çdo grup, dy ndeshjet e fundit do të luajnë në të njëjtën orë. Dihen arsyet, nuk është vendi për të sqaruar. Në përfundim të ndeshjeve të treta, a do të ketë një analizë fatmir të punës dhe performancës së gjithë gjyqtarëve? Patjetër, në çdo sinë që janë përcaktuar tash në çdo lloj ndeshje, mas i marrin ndeshjet e grupit, për shkakun ndeshjet e para. Pasi kalon një fazë tjetër patron. Nga një fazë, në fazën tjetër, si përcaktohet? Të gjithë arbitrat janë të grumbulluar në Brazil. Po. Pra, kanë drejtuesin e tyre, të cilët ato që i themin gabojnë nuk aktivizojnë dhe ato që janë më me përparësi që nuk gabojnë e vazhdojnë më parë. Por vazhdo ndeshje bëhet një analizë dhe kjo analizë mbështetet në relacionin që tregon vëzhguesi i ndeshjes. Në bazë të relacionit të vëzhguesit ndeshje përcaktohet dhe gabimi që për arbitri. Kështu që kjo studiohet nga një komision tekniko-arbitrar i FIFA-s, për cilin përcaktohet dhe masat del. Pra, krahas ndeshjes, duke parë ndeshjen shikon dhe gabimet e arbitrit dhe i jepen masat e duhura. Pra, nëse gabon, arbitri detyrimisht numër pjesë. Pra, analizat nuk do të mungojnë. Analizat nuk mungojnë nga ndeshje ndeshje, sepse në bazë të analizave përcaktohet edhe vazhdueshmëria e arbitrave në takimet, të cilët sa vjen edhe arritet vazhdueshmëria. Patjetër. Profesor, një tjetër emër i madh i futbollit evropian është edhe Portugalia, e cila ka një shpresë të vogël në ndeshjet e tretë. E shikoni në prag largimi, do të luaj me Ganën në ndeshjen e tretë, kundërshtarin tuaj të fundit. Interesant. Pa shikoj që ndeshja sot me Amerikën do të jetë jashtë zakonisht e fortë. Për faktin se ata kanë objektiv. Profesor, mos dalim nga tema. Jemi tek Portugalia. Portugalia sot me Amerikën. Tu është me fund. Qofse fiton Amerika, ato ikin. Fitoj Amerika iku. Ta që është një moment shumë interesant. Kush është momenti? Se përkasim me emë Gjermans. Ati është Klismani. Po qëfar pasa bërë Klismani? Pasa marë këshiltar Berti Fox.
njësi mirë futbolë gjëmanë? Ishtë një gjendë? Fox, edhe më thotë vlajnë telefon, të shikosh ato buzën, në Amerikë ka marë një papërsi të madhë zhvillimi futbolët. Berti Fox para makinë, atë mrapa, një harmoni, një dashuri. Tani në Amerikë, këti krismi një kanë që udenë, 18-ën, kontratën, rritë jesë zakonisht interesi për të zhvilluar. Kërkë, sonde ka rënësit e të iskajshme, në vërën që në qofë se sonde Portugalia, aqë ma tepe që katëritarë nuk i lukën sot. Po, Elitjona? Me gjithë atë, përsa i përket ndeshjes apo gjëndjes aktuale dhe në vjeshëmërit Portugalisë, mund themi që edhe në rast kualifikimi, ajo është humëse morale. Në kuptimin e plot të fjales, që do thotë që ka e emrat të mdhejnë përveç Klismanit, si që tha profesori, ka Cristiano Ronaldo, që aktualisht është njëndër mbretërit e futbolit, mbar botën. Gjëndja që a i ka parashitur, performansa që a i ka treguar, nuk e tregon më që a i është një futbolist. Me gjitha të, mund të themi dhe tjetërën që është i vetëm dhe nuk ka krahët që ka kulluan ke Real Madridit. Me gjitha të, diçka të bënte, nuk u dëgjua për asë minut marja e topit nga Cristiano Ronaldo, që do të thotë që Portugalia, në rast kualifikimit mundshëm nga grupe, është humëse morale. Nuk ka performansë, nuk ka... Ka e mëra të mëdhejnë, po ka performansë të vogël. Êshtë e dobet. Fatmir, mendoni se një skuadër europiane nga jo qëfar shpar dhejta një nga pretendimet apo nga performansa e cilës do skuadrë që kemi parë dhejnë në këtë momente, do të ketë mundësin të triumfoj në tokën Amerikano-Jugore? Asë një nuk kanë dodur, kjo? Mendoni se të ndodur? Unë kam besim që edhe Europa... Do të thot fjallin vetë. Do të thot fjallin vetë. Pra, ka skuadra në Europë të cilën do të përbadhen densisht me skuadrat Amerikës dhe Amerikës Latine. Dhe thëmë që finalja, kam mendimin, kjo është mendim personal, kam mendimin që në finalja do jetë një skuadrë europianë me një skuadrë Amerikës. Përveç Gjermanisë, skuadrat e mëdha europiane, si Spanja, Anglia, për një skuadrë, po eliminojnë një nga një... Se kush mund tjetë kjo për një skuadrë europiane do tjetë përbadhët. Pra, do të qoj vlerat e këti kontinenti, i cili nuk është pa gjë, Europa. Pa tjetë. Me shumë futbolistë cilësor, me shumë klube, me shumë aktivitete, me shumë angazhime, për cilën... Por kur nuk ka triumfuar... Por kur, pra, do të përbadhët futbolë europian me futbolën Amerikan. Me gjithë të në kuadrin e Batutus, përse i përket në zhargonet apo në momentet në shifët ndeshje, është interesante që tohet kriza botërore ka prekur më shumë të Europën. Vetëm nga performanse që kanë dhënë deri tani skuadrat europiane, e thash në kuadrin e Shakas, dhe kjo në fakt ka gjetur vënd në këtë botëror, mund të theme. Detrimisht duke sepse largimi Spanjës i Anglisë, edhe ekipit simpatik. Gjithë si është humbje për futbolin. Humbje shumë e madhë për futbolin. Futbolin janë potencialet të futbolit. Duke ditur që Europa ka krasë Spanjës, Anglisë, është Gjermania, është Holanda. Italia janë djepi futbolit, baza e futbolit europian. Thëmë që një nga skuadrat dhe të profesuese, pra do të përbadhët futboli i kontinent europian me i futbolit kontinent Amerikën Latin. Edhe në thëmë dhe jetë një përbadhje shumë dinjitoze. Ka që dhe jetë shumë e bukosh. Por nuk do të largoj këtu edhe pa një surpriz. Se kush dhe të kjo surpriz dhe rrallës? Gjithmonë ka pasur një evenimentet europiane dhe bëtërori një surpriz. Amerikë, thëmë që një nga këto tre skuadrat... Pse jo dhe Kili. Edhe Kili. Thëmë një nga këto ekipet. Vërtet fantastike. Thëmë që një nga këto ekipet do tjetë në kache. Elitjona, jeni për skuadrat surpriz në katërshën e këti bëtërori? Një skuadrë që nuk pritej, dhe toja, në fillim të evenimentit? Unë personalisht nuk e parashikoj asë një skuadrë surpriz, përveç Brazilit, Gjermanis, Argentinës dhe Holandës. Sepse Costa Rica nuk mund qëtë surpriz, sepse është në vënd të parë në grupë, duke patur Italien dhe Anglinë. Me gjitha të nuk e shof në katërshë. Pamërsisht, nuk e shof në katërshë, sepse nuk është ndeshur me skuadrat në dhaja, ndoshta nuk ka... Nuk ka ditë, kjo është mendimi personal. Do të përmen atë që kam pak më parë. Më falë Fatmirin që ndërpresë, thatë që Costa Rica nuk është ndeshur me skuadrat mëdha.
Ka mundur Italinë? Italinë, po. Ka mundur Uruguay. Është skuadra madhe në emër, por nuk ka futboll aktualisht. Megjithëse unë them që mas 6 herë kampion bote Uruguay dhe Italia nuk marrë së bashku 6 kupa bote. Nuk quhet më aktualisht skuadra fort. Paktën nga këndvështrimi. Zakonisht nishit e parë në grupe. Emri i madh pra, në grupin e parë, themi në turin e parë ose në turin e dytë fillon rritet vështësia. Fillon rritet pjesia. Kështu që detyrimisht edhe Italia nëse kalon këtë tur, që patjetër që do ta kalojë, nuk do të luajë më si lutje me Costa Rica. Rritet pjesia, rritet mobilizimi, rritet ndje. Kështu që le të presim të kalojë një herë ndeshjen në Uruguay, pasi aty ka hyn potenca. Këtu është sekreti i skuadrës së vogël. Gjithë ai punë shumë vjeçare, shpërthen si puna adrenalinës e Italia di ti kapi këtë situatë, ditë ti sfrizoj këtë situatë. Pra, në turën e dytë dhe tretë do shohësh një ekip më me zë. Megjithatë, unë thash, po të kaloj turën e parë fat mirë. Do ta kaloj patjetër. Është rrezikuar që tani. Rrezikuar ndeshje me Uruguayn. Plus skuadra italiane nuk ka më çfarë jape. Megjithëse si ish arbitër thënë dhe tash ishte vëzhgues, them që për mua kjo është një mendimim personal, po unë them që i mbetëm gjithmonë sektorit të arbitrimit në finale ose them në këtë kupë, në këtë kampionat botëror, them që të dalë kush ta meritoi, sepse unë jam për një futboll të bukur, një futboll fair play, për një futboll të cilin zbaton me saksi rregullt e lojës. Për sa i përket për shembull dhe arbitrimit, dua që këtij futboll të bukur dhe korrekt, këtyre skuadrave më ti përgjigjet me ndjenjë të lartë prisi dhe arbitrimi. Për këtë dëshiroj unë. Fatmir me qëra fjalat e arbitrimi, kemi folur shpesh për edhe për nivelin e gjykimeve shqiptare. Jo më larg se para rreth mos gaboj një muaji gjykon Jemini një misore me Spanjën. Shqipria... Kur mund vijë ai moment, të paktën nga dinia juaj, sa i takon niveleve të arbitrimit shqiptar, që pse jo një treshe gjyqtarës shqiptare të gjykojë në një eveniment të tillë europian apo botëror. Atëherë edhe FIFA arbitrimin e ka. Çka kriteresh për zgjedhje? Për zgjedhje. Ja. Pavarësisht se në normat i themin ne kripe normat si arbitri shqiptar, si grek, si gjerman, si anglez, janë në një bango. Klasifikimi i FIFA-s ndahet në katër grupe. Është top lista, është lista 3 dhe lista e 4. Për shembull, Lorenzo Semini, i cili është një ndër figurat më kryesore të arbitrimit shqiptar sot për sot. Pra, është Lorenzi, Bardhyr Pasha dhe Nia Jorgji. Shqipëria ka 3 kryesor dhe 5 sansor të FIFA-s. Po Lorenzi, mos harroni, para një muaji gjykoi një ndeshje të rëndësishme miqësore, jo, Spanjë-Kolumbi. Flasim për një gjykim të një niveli më të lartë. Më të lartë. Atëherë, çfarë pengesash ka fatin? Absolut, kjo bazohet në bazë të vlerësimeve të japur vëzhgosit. Nëse, për shembull, Lorenzi Mirë është në grupin e 3 sot të FIFA-s, që do të thotë ka edhe dy grupe për të kaluar në grupin elitës, që jo më shumë e largët. Them që mund këtë vit që të vijë, ai mund të kalojë në grupin e dytë që do të thotë do gjykoj kombëtare dhe ndeshje të rëndësishme. Por shumë mund gjykoj, themi ne, si gjykoj Spanjë, mungoj Gjermaninë me një skuadër Belgjikë, që sot për sot Shqipëria nuk e ka parë këtë ndeshje. Ka gjykuar klubi. Nuk ka nivelin e duhur, le të themi, sepse edhe klasifikimi, thash, klasifikimi i arbitrave bëhet në bazë të një rregulli përcaktuar nga FIFA. Është top lista, që janë gjykuar më të mirë. AIKA, që janë bashkë me 30, vjen lista 2 dhe lista 3. Fatmirësisht, Shqipëria është profesor në listën 3 në mbi Lorenzo Seminit. Pra, ka përparu nga lista 4 në lista 3, të regonë në shfidhim dhe përparim përsa e përket nivelli tekniko-arbitrar të arbitrar tamë. Me gjithë edhe në kampionat shqiptar, ne kemi gjykime shumë korekte, shumë modeste, të cilët janë përgjigjur edhe kërkesave të fund të futbollit shqiptar. Tash me disa gabime, vetë pjesëmarrja ose profesimi me 3 arbitra të FIFA-s dhe 6 anësor tregon për një zhvillim dhe të arbitrit dhe puna arbitrit të ne drejtohet me metoda dhe baza shkencore, nëpërmjet seminarëve të ndryshëm, nëpërmjet komisionit teknik arbitrar, të cilët her pas here në bazë të vlerësimeve të cilët mund si vëzhgues ose kolegët më japin, bëhet e vlerësimi i punës së arbitrave. Së shpejti edhe mbas mbarimit të kampionatit dhe ne kemi një seminar teoriko-praktik për të nxjerrë konkluzionet në rreth arbitrimit dhe vlerësimet që kanë bërë vëzhgosit. Pra, ju thash, sikurse edhe kombëtarja jonë shqiptare shumë shpejt për futurë do të jetë pjesëmarrëse, edhe ne nga
arbitrat ose bashkuesit tan do jenë shumë shpejt në evente shumë të rëndësishme të tilla. Shpresojmë. Edhe kjo në bazën e punës këmbgulëse dhe të palorull që bën drejtuesit të drejtatave shqiptare me gjithë anëtarët e saj. Ku një nga ato është edhe profesor Dua si antar i Federatës Shqiptare të Futbollit, pra sepse federata është bashkimi i arbitrave shqiptarë dhe njerëzve të cilët kanë kontribuar për këtë federatë. Patjetër jeni edhe ju gazetarët dhe pa ju bërë komplimet edhe ju si drejtuesi këtij misioni, të cilin e keni dhënë maksimumin në për drejtimit në për këto evente sportive, duke shpalosur edhe ju vlerat dhe realitetin e këtij futbolli për cilin edhe ne jemi. Pa dyshim, një kompliment i bëjë dhe gazetarës zonjërës që kam tullë për kontribuën që i ka dhënë dhe si pjesë masë në këto studio sot, duke përfaqësuar edhe ngjyrat e një skuadre MMZ siç është Brazili, duke falendruar edhe profesor Dullën që janë dy ekipet MMZ në botë. Pa tjetër, përfaqësojnë dy skuadra nga më të mira të botë. Elitare. Mirë dhe për fjalët në adresën tuaj. Kryet, do të falenderoj edhe këtë studio që të më dhanë mundësi që të shprehem dhe të shpalosim disa mendime rreth këtij zhvillimi të kampionatit botëror në lidhje me aktivitetet, mbi ndeshjet zhvilluara edhe mbi ndeshjet që do të pasojnë. Faleminderit. Profesor, do të na thoni ju lutem shkurtimisht mbi aktivitetin e shoqatës kulturore sportive Gerd Müller, prej sa kohësh funksionon dhe çfarë keni ju si objektiv të afërt për të arritur? Ju lutem shkurtimisht, pasi po mbrim në minutat e fundit të emisionit dhe koha është e limituar. Unë sa kohë ka që funksionon kjo shoqatë? Kemi qenë 1992. Sa antar ka aktualisht? Ka 169 antar të regjistruar tek Bayern Munich. Të regjistruar që duke qenë të regjistruar prun si fillim ato disa bire në organ. Ke parasysh në Shqipëri kur i morëm ne. Fakti është që ne nuk kemi thjesht tifozë, por kemi një objektiv. E cili është ky objektiv? Objektivi është si afërti. Si mund të ndihmoj në zhvillimin e futbollit të fëmijëve të qytetit Durrësit sipas eksperiencës gjermane. Si mund të ta zhvillojmë te sipas këndvështrimit që ju keni si kreu i kësaj shoqate? Duke pas të objektiv. Po, duke profesor shkurtimisht se jemi në fund të emision. Duke pas të dëshirë dhe të pasion, unë në kontakte që kam pas për faljen e mirë me profesorë të Federatës Gjermane, i kam kërkuar ndihmë. I kam kërkuar ndihmë dhe në një moment presidenti i Federatës Gjermane më tha që me çfarë mund t'ju ndihmoj? Është ka dhënë gazetë. Edhe unë i thash tek ju thash, që dëshirojmë ne do t'ju ndihmojmë tha. Në një takim. Ju kanë ndihmuar konkretisht një cilë? Tani do jeni pritje apo jeni pritje? Tani jemi pritje, tani më përgatitje për ta hedhur gjë. Për ti bëdhëm përgjigje për se ne kemi rujt pasortin e mardhënjëve që jemi gati, ne po përgatitimi që në muajnë tetor të hapim një fotoekspozit mbi zhvillimin e futbolit të fëmijëve në Gjermani dhe të zhvillimit të fitimit të titujve Gjerman këtu tek Galeria e Arteve. Shpresojmë që të bim bashkëpunim edhe me bashkinë edhe me Federatën Gjermane, të bim personalitetet të Bayernit. Bayernit ka një shef të tifozërisë, ka të propagandës, ka dhe të futbolit. Por unë, ajo që më shqetëso, është kjo, kjo ka shumë rëndësi. Po, qofë se sot e Zotë Fatmir fole, unë kam shqetësimin që këte ide që kam, unë du të jemë mbështetje. Nga kush? Për shembull kam biseduar me futbolista. Ora tha, çdo aty që mësh me futbollin. Unë nga kjo pikpamje kam bërë dhe një organizim të futbollit të shoqatës. Kam caktuar e zallën që të merret me zhvillimin e futbollit fëmijëve. Edhe tani jemi në pak çfarë punë. Ne tani presim për ta hedhur në kuptimin figurativ gjylën në Gjermani. Që ne kërkojmë, na keni premtuar tani na në... ndihmoni. Po. Tani një detaj tjetër. Po. Në Elbasan, po, ka ardhur drejtori sportiv i Schalke 04-s, sikur këtu të vijë Sameri. Sameri Bayern Munich. Çfarë ka sjell kjo? Ajo ka sjell po? Te që ato e pruan në Elbasan, po? Erdhi drejtori atje, bashkë bisedoi me klubin, po? Edhe kërkoi zhvillim të klasave sportive.
Kasa sportive, si që dhjenë Shqipëri, jenë shkatarure, kanë bisedur me ministrin e saj kohë, do t'i ngejt, tani, unë vetë, duke qeni inkurajuar që shtatori dhe filloj me organizimit t'yre, edhe me mbështetën e federatës, besoj që do bëjmë. Pra dhe tani, kjo shoqatë ka ngelur në kuadrin e propagandimit. E propagandimit, po, shumë hellur, hapa konkrete. Pa hellur, hapa konkrete. Pra, ka ngelur një letër, dhe për perspektiva, do flitë më bon. Historia për të vetër? Pa tjetër, pa tjetër. Unë ju uroj sukses në këtë iniciativë, është një iniciativë edhe kurajoze, pasi vërtet unë i kuptoj edhe mundësit uja janë të tepër të limituara, por vlerësoj dëshirën dhe pasionin tuaj për zhvillimin e futbolit fëmijëve, si që ta dhe ju pak më parë, në përmjet një gjigandi, si që është Eri Tjona, gjatë gjithë emisionit keni mbajtur topin, barzuka, mendoni se keni si fatcielës, pa tjetër. Êshtë i dizenjuar, që më da thoni për dizenjimin e këti topin? Êshtë i veçan, da bëja? Êshtë i veçan nga vitet e tjera, po mua jo që më motivon më shumë është emërtime, se lidhët me Brazilin, jo vetëm me vëndër. Do thot Brazilian. Brazilian. Barzuka, Brazilian. Që do thot që këtë top në finalen e fundit, dërë i fund dhe luajnë Brazilianët. Dhe kjo është ajo domethënia e madhe. Dhe dëshira naturisht. Përndaj dhe kam preferuar që gjithë emisionit të mbaj në dorë. E tu sekreti dhe profecia e zënjushës, duke shtërnguar shumë topin, ka shtërnguar Brazilin, ka shtërnguar dhe kupon e botën e cilin mund shpërblet si mas theneve dhe mendimit të zënjushës. Pse jo mos jetë një profaci që do dalë fatmirë, është Brazili është pretendent. Pretendenti kryesor. Pesherë kampioni botës, luan në shtëpinë e tij. Ka disa gjithë avantazhe, por që gjithsesi çështja që ne si rikuperojnë ndeshjen pas ndeshjes. Dashës presim që në fillim që të shpalosim më të mirën. Megjithatë ka vend edhe presim që në çdo ndeshje të fitojmë. Megjithatë lodhja nuk dua ndoshta të konsumohen që në fillim. Është edhe kjo një taktik, presim më shumë entuziazëm, vera është e nxehtë, presim rezultate më të mira natyrisht për ta zbukuruar verën e për të dhënë freskinë këtij botërori që na shoqëron një herë në 4 vjet. Të dyve profesuese, si profesuese gjermane, profesor, edhe profesuese braziliane Elitiona, ju uroj suksese, do të jetë vërtet një eveniment shumë i rëndësishëm për çdo sportdashës, një finale Brazil-Gjermani. Siç e tha dhe Fatmiri, patjetër tha do të jetë një skuadër europiane. Po e do të jetë. Secila do të jetë ajo, ne do presim. Ne presim kohë. Presim më së miri natyrisht. Këtu jemi në fund të emisionit. Unë ju falenderoj për bisedën e zhvilluar në studio. Falenderoj profesor Abdullah Kujovsa, president i Shoqatës Kulturore Sportive Gert Müller. Falenderoj gazetaren Eritiona Doka dhe ish gjyqtarin e FIFA-s, aktualisht vëzhgues për Federatën Shqiptare të Futbollit, avokat Fatmir Taren. Faleminderit. Faleminderit. Ishte një mesi. Suksese. Faleminderit, profesor. Atëherë të nderuar miq, bashk do takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, natë mirë.